Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu rubrikën tonë Corona Virus News. Ushtria amerikane po del në vijën e parë të frontit në luftën kundër koronavirusit, duke filluar nga ndërtimi i spitaleve deri tek dhënia e kompleteve të testimit. Zyrtarët e mbrojtjes kanë thënë se pandemia mund të jetë një problem 90 ditor, që mund të vazhdojë deri në korrik, një kontrast i prit me deklaratat e bërë nga presidenti Trump këtë javë. Nga paketimi ushqimeve të konservuara deri te kompletet në pikat e testimit, nga makinat mira ushtar të gardës kombëtare po bëjnë gjithçka që munden për të ndihmuar vendin në krizë me më shumë ndihma që pritet të vinë. Guvernatorët e gjeneralët e ndihmës thonë se po planifikojnë të sjellin shumë ndihma në aspektin afatshkurtër, qindra mira, thotë gjenerali Joseph Lengel, shefi zyrës së gardës kombëtare. Ushtria amerikane po përdor dhomat e hoteleve në New York e zbrazët duke shënduar ato në shtetë shpitalor të improvizuar. Presidenti Trump tërhiqet nga ideja për vendosjen e gjithë New Yorkut në karantinë. Presidenti Donald Trump i kërkoi qendrës për kontrollin e pandalimin e sëmundjeve të shtunën që të vendosë në New York, New Jersey, në Connecticut një farë karantine, apo ai është tërhequr nga ky vendim, duke thënë se zbatimi i masës së karantinës për New Yorku nuk është i domosdoshëm. Sipas Trump, vendimi i fundit është marrë me rekomandim të task forces së shtëpisë së bardhë për koronavirusin. Aktualisht në New York janë prekur më shumë se 52.000 persona nga COVID-19. Trump ka thënë se në vend karantinës, një udhëzim i ashpër për udhëtime duhet vendoset për New Yorku, New Jersey dhe Connecticut. Guvernatorja e Michiganit Gretchen Whitmer njofton mbritjen e 112.000 maskave në 95 në shtet. Guvernatorja e Michiganit Gretchen Whitmer postoi të shtunën një video ku thoshte banorëve të ishin të sigurt me shpërthimin e koronavirusit, se ajo kishte lajme të mira në lidhje me gatishmërinë e shtetit. Vetëm zbulova se 112.000 maska në 95 morën në qendër shtetërore të operacioneve të urgjencës. Tha jo, ne jemi mirënjohës FIMAS për këtë, mirënjohës dhe shpisë partë për deklaratën e katastrofës. Ne jemi duke punuar 24 orë rjesht, ka shumë për të bërë, por ky është një lajm i mirë. COVID-19 shëndron qelizat e pacientit në fabrika virusesh. Sipas ekspertëve, kur COVID-19 sulmon, ai gjen qelizën e pacientit në një fabrikë virusesh. Ai nis në sipërfaqen e qelizës ku virusi ngjitet në një protein që normalisht ndihmon për rregullimin e presionit të gjakut të pacientit. Patashur qeliza e fut virusin brenda, aty ku sulmuesi shkarkon ngarkesën e tij dhe nxit atë qelizën prodhoi më shumë viruse. Virusi komandon kështu mekanizmat e vet të qelizës për të bërë kopje të kodit të tij gjenetik, duke prodhuar më shumë virus të tjera e duke shpëndarë mikrobe të tëra në sipërfaqen e qelizës, që gjithëshon në infektimin e shumë qelizave të tjera. Ilaçet ekzistuese, përgjigja më shpejt ndaj koronavirusit. Ndërsa numri i viktimave në barë globin nga COVID-19 është rritur, përpjekjet e përshpejtuar për zhvilluar një kur janë përqendruar kryesisht në përshtatjen e ilaçeve ekzistuese që prodhohen për të luftuar sëmundje të tjera. Ilaçet e vjetra për malarien si klorokina dhe hidroklorokina po testohen nëse janë në gjendje të vrasin koronavirusin në stadin fillestar të infeksionit. Ky ilaç dëmton aftësinë e virusit për të hyrë në qeliza duke bërë atë që të refuzoj virusin. Nëse virusi nuk i infekton, do të qelizat nuk do të jetë aq efikas të riprodhohet dhe të vetëshëm fishohet, të doktor Hana Askero dhe shkollës e mjekësisë Universitetin George Washington. Një tjetër ilaç i quajtur Remdesivir, i cili nuk pati rezultat në trajtimin e pacientëve me Ebola, duket premtues ndaj koronavirusit, dhe ky ilaç e pengon virusin të hyjë në qelizat e njeriu dhe të riprodhohet. Ndër ilaçet që po testohen për të trajtuar simptomat e koronavirusit është dhe Kevzara, një ilaç që përdoret për trajtimin e artritit të reumatoid. Ky ilaç leson bllokimin e mushkërive COVID-19 në 15 raste të reja në vend në 212 të infektuar në total. Në Shqipëri zgjerohet Arta me mjetitën. Pra zgjerohet me mjetitën hadra e COVID-it në vendin tonë. Një dalë për publikun, zëvëns ministra e shëndetësisë Mira Ira Kacoli, tha se 24 ore të fundit janë testuar 111 persona dyshuar, për të cilëve janë konfirmuar 15 raste të reja me COVID. Dhe në këto momente janë testuar 1436 raste të dyshuar, për tyre janë të konfirmuara pozitiv me COVID 19 raste dhe gjithsej 212 raste nga COVID-19 kanë humbur jetën deri tani 10 qytetarë.
në shërbimin efektiv, aktualisht janë 76 të shtruar, për tyre 6 janë në terapi intensive dhe 4 janë të tubuar, pjesa tjetër të shtuar në pavion janë gjendje të stabilizuar. Konfirmohet edhe një rast me COVID-19 në Kosovë, tani 91 të infektuar. Një person tjetër ka rezultuar pozitiv në testimet për koronavirus të shtunën në Kosovë, duke tërkuar në 91 numrin e personave të prekur me COVID-19. Rasti pozitiv është rast kontakti me vend banim në Prishtinë, thuhet në njoftimin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Kosovë.